Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin e Kosovës. Ju njohim zhvillimet kryesore të ditës. Sot bëhen 13 vjet nga miratimi i Kushtetutës së Kosovës, e cila u ratifikua më 9 prill 2008 dhe hyri në fuqi më 15 qershor po të këtij viti. Kushtetuta është akti më i lartë juridik që garanton të drejtat dhe liritë themelore të të gjithë qytetarëve të vendit. Pjesa më e madhe kësaj kushtetute rrjedh nga plani ish presidentit Marti Ahtisarit, duke i dhënë kështu të drejta specifike grupeve minoritare. Kushtetuta e definon Kosovën si një shtet me pikpamje neutrale ndaj fesë. Ajo ka 14 kapituj dhe 162 nene. 9 prilli është zyrtarisht fest shtetërore në Kosovë, ku të gjitha institucionet sot e kanë ditë pushime. Ditën e kushtetutës e kanë uruar edhe udhëheqës të institucioneve dhe partive politike. E njëri nga hartuesit e kushtetutës dhe profesori së drejtës kushtetuese, Arsim Bajrami, në emisionin e mëngjesit në RTK, deklaroi se dita e kushtetutës është festa e dytë zyrtare në Kosovë, e që si pas ti duhet të shënohet dhe të falenderohen dëshmorët e martirët që kanë dhënë kontribut në çlirimin e vendit. Kanë qenë momente historike, emocionale, sepse linte shteti Kosovës, ishim gjithë dëshmitarët e lindjes së shtetit Kosovës, një kauze kombëtare për cilën luftuam gjyshrit, tërgjyshrit tanë dhe ishin momente emocionale, sepse ne e dinim që ishte vetëm çaste momenti kur ne do të miratojmë fillimisht deklaratën e pavarësisë me 7 mëj shkurt dhe kishim bërë gati 2 vite më parë, kishim fillu përgatitjen e Kushtetutës Kosovës në mënyrë që me njëherë pasi që të shpalët pavarësia në kuvendin e Kosovës të jetë gati edhe Kushtetuta që në një mënyrë do të mundësën procesin e shtetë ndërtimit. Dhe kjo datë pastaj në kalendarin e festave shtetërore ka hyrë si festa e dytë shtetërore dhe më lejoni për ju dhe shikues të juaj tregoj sepse vetëm ne në Bashkimin Evropian kemi një fest siç është dita e Kushtetutës. Në të vërtetë unë atëherë isha ministri i administratës publike dhe isha përgjegjës për të përgatitur ligjin për festa shtetërore. Dhe në projekt ligjin që unë kisha përgatitur kisha përcaktuar dy festa për Kosovën. 7 shkurtin, ditën e pavarësisë dhe 28 nëntorin, ditën e flamurit. Por, duke qenë se ne paraprakisht kemi miratu planin Ahtisarit dhe kishim një prezencë evropiane, u kërkua që të heqim dorë nga zyrtarizimi i 28 nëntorit si fest shtetërore, ta festojmë si fest kombëtare, dita flamurit, dhe u bëni presion i madh që profesor kërkoje një fest tjetër shtetërore, por ne nuk mund të zyrtarizojmë 28 nëntorin se është fest e Shqipërisë dhe vim ndesh edhe me planin Ahtisarit. Dhe atëherë, pas 2 muajve negociatave, ishte edhe ideja ime, ndoshta edhe për shkak autorësisë dhe orientimit profesional që ne të kemi ditën e Kushtetutës, që është një ditë falënderimi. Kosova sot shënon 13 vjetorin e miratimit të Kushtetutës së Republikës, aktit më të lartë juridik të vendit, por sa ishte i lehtë hartimi dhe votimi i saj. Ndjekim raportin e gazetarës Valdete Osmani. Ky ishte momenti kur më 7 prill të vitit 2008 u nënshkrua Kushtetuta e Republikës së Kosovës. Më 9 prill 2008, Kuvendi i Kosovës miratoi me aklamacion Kushtetutën, që hyri në fuqi më 15 qershor të po ati viti. Kosova realizoi ëndrrën e saj shekullore. Tani, dokumenti më i lartë juridik mbush 13 vjet, por për te i lehtësisë në shkrimit e votimit, procesin e hartimit të saj e përcollën shumë sfida. Vendi e ka pas veç një pushtet, merre ose lirë, po jo me ndërhyrë tekst. Prapa fasadës së bukur të pasjes së Kushtetutës, cili ishte ndikimi i pakos së Ahtisarit, apo roli amerikan. Kishte nevojë për balancim në mes një tensioni, në mes paljes kosovare dhe ndërkombëtare, për më pak Ahtisari në Kushtetut dhe më shumë Ahtisari në Kushtetut. Të pathënat e hartimit të Kushtetutës janë të shumta, madje edhe gabimi i quajtur i një punonjësi të kuvendit, i cili kishte shtypur preambulën, që propozoi antari Arsim Bajrami, e të cilën e kundërshtua ndërkombëtarët. Profesori Arsim Bajrami kishte përgatit një tekst preambullës Kushtetutës si duhet dukej ajo. Ishte insistimi i bashkisë ndërkombëtare që të shihet vetëm e ardhmja dhe mos ketë një referencë për të kaluarën, sidomos referencë për gjenocidin serb në Kosovë.
Përplasje kishte edhe në përdorimin e termeve që në dukje ishin shumë të thjeshta. Me goxha zore kemi fut termin shqiptar në përbërjet kushtetutës. Ka qenë detyra me rend një jetën time, ma me përgjithsi, sekretari Komision Kushtetut. Për shkak të proceseve të ndryshme politike, më vonë rezulton se kushtetuta e Kosovës ka nevojë të plotësohet, sidoqoftë ajo mbetet si kushtetuta më moderne, nga ato të vendeve të rajonit dhe më gjarë. Sot janë bërë 22 vjetë nga thyerja kufirit Kosovë-Shqipëri. Presidentja Osmani, kryeparlamentari Konjufca dhe kryeministri Kurti, pasi vendosën kurora lulësh, theksuan rëndësinë e kësaj betaje për shlirimin e vendit. Osmani tha se është detyre jona që ta forcojmë shtetin, ta bëjmë të tillë çfarë ndërruan të gjithë dëshmorët e kombit. Kryeparlamentari Konjufca tha se shëmbja e kufirit tregoi që kombi shqiptar në luftën çlirimtare ishte i bashkuar. Ndërkohë kryeministri Kurti u shpreh se 9 prilli i Kosharës është dëshmi e historisë Kosovës. Homazhe ka bërë edhe lider partijak. Dy kadet të FSK-s do të diplomojnë në Akademinë Ushtarake Mbretërore të Britanisë së Madhe, ata të cilët diplomojnë janë Nëntoger Iliriana Bunjaku dhe Nëntoger Ardit Deliu. Kadetja e FSK-s Nëntoger Iliriana Bunjaku do të marrë edhe çmimin e parë në këtë ceremoni shpata ndërkombëtare, si kadetja më e mirë ndërkombëtare. Nga Ministria e Mbrojtjes ka njoftuar se ceremonia e diplomimit të kadetëve do të mbahet në ora 11:45 sipas kohës së Kosovës. Sërisht është ngritur lakoria të infektuarve me pandemi në vendin tonë. 24 vjeçare ka ndëruar jetë dje si pasoj infektimit me COVID-19, disa dit pasi sjelli në jetë foshnjën e saj të gjinis mashkullore, i cili është në gjendje të mirë shëndetësore. Ndërkohë zyrtar shëndetësor në klinikën infektive ka bërë të ditur se tashmë të gjitha vendet janë plotësuar dhe se nuk ka më vende të lira për pacient. Ndryshe ditë më parë ka nisur vaksinimi personave mbi 85 vjeç me dozat anti-COVID. Pas mjekëve, më vendim të institucioneve shëndetësore për 3 ditë do të vaksinohet kjo grup mosh, kurse nga 11 prilli do të vaksinohen ata të moshës nga 80 deri 84 vjeç. Të moshuarit i konsiderojnë këto vaksina si shpresë për të shpëtuar virusit. Kontingjenti tjetër i vaksinave pritet të arrijë në fillim të muajit maj. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion lajmesh. Vazhdoni të qëndroni me programin e RTK-s. Mirëmbrëmje.